Edhe 17 vite pas përfundimit të luftës së vitit 2001, ishushtarët e UÇK-s, familjet e dëshmorëve dhe invalidët e luftës mbetin me status të pazhyrë dhe në mëshirën e fatit. Përderisa parishpjestarët e forcave të armatosura maqedonase është miratuar një ligj i veçantë me të cilën rregullohet statusi i tyre, për ishushtarakat e UÇK-s ky ligj për 17 vite vetëm se është premtuar se do të bëhet. Ish koloneli i ushtrisë qelimtare kombëtare Azmi Nuredini në shenjë pagnacie nga zvarritja dhe nënshmimi institucional ndaj ishushtarëve të UÇK-s para 2 viteve së bashku me disa ishushtar tjerë nga të gjitha troja qytetare të Maqedonisë ka marrë iniciativë për hartimin dhe dorëzimin e një ligji i cili rregullon statusin e ishluftarëve, veteranëve dhe familjeve të dëshmorëve të UÇK-s në parlamentin e Maqedonisë. Ai në një prononcim për Zhurnal thotë se ligjin për ishushtarët e UÇK-s në koordinim me gjithë spektrin politik do të procedojnë në procedurë parlamentare. Por për fat të keq situata me ishushtarët e UÇK-s është shumë e rëndë, kanë humbur besimin dhe është shumë e vështirë që të sigurohen dokumentacionet e nevojshme për ndjekjen e rrugëve ligjore për të arritur të realizimi i kësaj të drejtë kushtetuese. Jam në koordinim me sipër me disa ishushtarë dhe aktivistë dhe besoj se së shpejti propozim tekstin e ligjit do të dorëzojmë në parlament edhe nga një kopje gjithë grupeve parlamentare, thotë për Zhurnal Azmi Nuredini. Sipas tij, me formimin e Këshillit Trupit Koordinues për Pajtim Nacional nga Parlamenti është krijuar një situatë më e favorshme për miratimin e këtij ligji, por gjithsesi, se pa mbështetje politike, sidomos nga partitë politike shqiptare, rritja e këtij synimi është e pamundur. Nga ana tjetër, edhe partitë opozitare shqiptare kërkojnë që sa çështje njëherë për gjithmonë të jepet fund. Nga Alianca për Shqiptarët, partia e cila detohet nga Ziadin Sela, thonë se për këtë gjendje në të cilën janë ishushtarët e UÇK-s pa status të rregulluar, fajtor kryesor është vetëm BDI Ali Ahmetit, i cili për disa vite të tëra ka zhvënjur ishushtarët jo vetëm për statusin e tyre, por edhe për shumë ligje tjera, të cilat rregullojnë të drejtat kolektive shqiptare. Kur themi se marrëveshja e Ohrit nuk është implementuar në tërësi, pothuajse për 2 dekada, flasin shumë argumente, përveç ligjit të gjuhës shqipe, edhe statusi juridik dhe politik i ishushtarëve të UÇK-s nuk e ka gjetë zgjidhjen e duhur, edhe pse aneksi C i marrëveshjes së Ohrit e parashikte në një farë mënyrë racionalizimin e kësaj kategorie, që kishte të bënte me mirëbesimin e palëve. Sot ishushtarët e UÇK-s janë në harresën historike dhe janë të papunë dhe të pashpresë. Për këtë ka përgjegjësi pushtetja dhe BDI, e cila nuk pati ose nuk deshi të krijojë një mundësi ligjore që kjo kategori të ketë një mbrojtje apo përkujdesje nga shteti. Imagjinoni, branitellat kanë privilegje kudo, madje edhe në universitetet shtetërore shqiptare, kanë qenë të privilegjuar, për dallim nga ishushtarët të UÇK-s që sot kanë dy mundësi, ose të mbledhen rrugëve si të papunë ose të migrojnë në perëndim. Në të armën patjetër që të krijohet një mundësi ligjore si në disa shtete të rajonit që kjo kategori të trajtohet konform rregullativave dhe ligjeve europiane, thotë për Zhurnal Flakron Begjeti, zëdhënës i Aleancës për Shqiptarët. Edhe nga Lëviza Besa thonë se mbështesin fuqishëm miratimin e një ligji me të cilën do të rregullohet statusi i ushtarëve të UÇK-s, veteranëve të luftës dhe familjeve të dëshmorëve. Kjo është çështje që rregullohet me ligj dhe normalisht që në kuadrat e debateve ne do të mbështesim fuqishëm një zgjidhje afatgjate për këtë kategori, e cila është pjesa më e lavdishme e historisë shqiptare në Maqedoni, ka deklaruar për Zhurnal Elmedin Memishi, zëdhënës i Lëvizës Besa. Krahu i Bilal Kasami.